Nuk jam ka e di çka më bën. E di se nuk është e lehtë. Po duhet me marr për gru lumen. Bob, nuk është e lehtë. Qysh po më thu me marr gruan e vllaut? Ma mirë është me marr ti, e mos me shku tjetër ku. Ban edhe për hirë që ti djali. O djali janë. Në shumë vena ka bova ki kjo, e nuk është seftet e ti. Po ku po jetë morali tani, o Bob? Ma e moral shme është qaj djali murit në durë tua, se me lanë murit në për durë të halkut. Valla mërë, Bob, bëllë e rëndë këva ki farë pune. E di që është e rëndë. Po duhet me bëmë për hatër të vlaut e mi arritë qatë djallë. E, bre, Bob, po qka po dëni me më bëmë.